Mirëmëngjesi, shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin e Kosovës. Menaxhmenti i RTK-s, ashtu siç e parashej ligji i RTK-s, ka mbajtur dje debatin publik për raportin e punës së RTK-s për vitin 2020. Drejtori i përgjithshëm i RTK-s, ndër të tjera, bëri me dije se mediumi publik ka shlyer rreth 1.2 milion euro borxhe dhe se nuk ka hyrë në borxhe të reja rrjedhimisht, edhe është ulur borxhi total i RTK-s në 2.2 milion. Të interesuar nga publiku për këtë debat nuk ishte, ndonse njoftimi ishte publik. Bashkimi Evropian po kërkon që Kosova të përmbahet zotimeve të bëra në kuadër të marrëveshjes së vitit 2013 të nënshkruar në Bruxelles. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano pre që Kosova ta jetësoj Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe, me që është zotim që është marrë në kuadër të marrëveshjes së Bruxellit. Si pas ti, vendimi i kushtetuesës për Asociacionin në vazhdimësi është keq interpretuar, derisa ka potencuar se kushtetuesja në vendimin e saj asnjëherë s'ka konstatuar që asociacioni s'mund të themelohet. Në qendrën e numrimit dhe të rezultateve ka përfunduar i numrimi i 144 vendvotimeve si pas vendimit të PZAP-s dhe KQZ-s. Tani i KQZ është në pritje të vendimit të Gjukatës Supreme lidhur me ankesat që janë paraqitur në këtë institucion dhe pas vendimeve që dalin, KQZ do të procedoj me certifikimin e rezultateve përfundimtare. Ndërkohë, KQZ në mbledhjen e mbajtur dje nuk e hodhi fare në votim kërkesën e AK-s për rinumrim total të votave. Kundër kësaj kërkese ishte vetëvendosje, derisa parti tjera e panë si legjitime. Ndërko Gjukata Supreme po vazhdon shqyrtimin e ankesave të kandidatve për deputet në zgjedhjet e 14 shkurtit. I shkujtari i Gjukata Supreme, Fejzullah Asani, po e shetë të mundshëm rinumrimin total të votave nëse edhe nga Supreme argumentohan pretendimet e kështu si pas ti do të hiqeshin të gjitha dilemat se në QNR ka pasur orkestrim dhe manipulim të votave. Nërsa njohës të procesit zgjedhor, thonë se nuk është hera e parë që devijohet vullneti popullit nga komisionerët. Prokuroria si pas tyre e ka të lehtë verifikimin e çdo manipulimi e mashtrimi brenda QNR-s, derisa të gjitha dosjet i ka aty. Sot janë bërë 40 vjetë nga demonstrata të gjithë popullore të vitit 1989, demonstrata këto që u bën piknisje rrugës së lirisë për shqiptarët të cilët ishin të shtypur nga regjimi Jugoslav. Studentët e Universitetit të Prishtinës në marsin e vitit 81 tronditën themelet e ish Jugoslavis. Këto demonstrata nisën si një pakënaqësi me ushqimin në menzën e studentëve për të shpërfaqur më pas revoltën dhe mblefin e akumuluar prej vitesh ndaj regjimit atëhershëm Jugoslav. Parula Kosova Republikë që nisi nga menza e studentëve u shëndrua më pas në kërkesën kryesore të shqiptarëve të Kosovës. Një gjë e tillë pati pasoja pasi Beogradi ju përgjigj me dhunë e burgosje protestave paqësore të studentëve. Vazhdojmë këtë edicion lajmesh me informacione që lidhen me pandeminë. Në 24 orët e fundit janë shënuar 6 viktima nga COVID-19, derisa janë raportuar edhe 529 raste pozitive. Me gjithë rastet e shumta të raportuara me COVID-19 në baza ditore në Kosovë, vendi po ballafaqohet me mungesë të vaksinës anti-COVID. Për të njëjtën ka premtime se do të arrijë në muajin mars. Në fazën e parë është paraprak të kryhet vaksinimi i paraprakisht 3% të popullatës së përgjithshme. Kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës, Agim Ademi, ka pranuar një thirrje telefonike nga Federata Spanjolle dhe UEFA. Në një komunikat për medje, është bërë ditur se Federata e Spanjës ka shprehur keqardhje për lajmet e publikuara në mediet e atjeshme dhe ka konfirmuar se ndeshja Spanjë-Kosovë do të zhvillohet sipas rregulloreve dhe protokollit të përcaktuar. Agim Ademi përmes telefonit bisedoi edhe me zyrtarët të UEFA-s. Këtë të fundit e kontaktuan atë për të sqaruar situatën e krijuar së fundmi dhe ja konfirmuan se gjithçka është në rregull dhe se ndeshja do të zhvillohet ashtu siç është paraprak. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru pashim në edicionin e orës 9.